Kur pranë spitalit Tiranë Altësierit, ka ardhur personi ose një fjalëfare duke ofenduar gjithë grupet e bardha pushtëse në urgjencë. Nuk u çarë mua, kanë lajmëruar policinë 3 herë. Po kanë ardhur mbas gjysë ore. Duke përdorur edhe securityn që mbajtën, erdhi ndërkohë që policia më futi çarë mua rrobat dhe i kërkoi të merren masa ndaj këtij personi, se e shikojmë që drejtoria nuk vjen asgjë. Drejtoria është kundra nesh. Ju keni bërë një denoncim? Kam bërë 2 herë denoncim, edhe mbrëmje edhe sot. Nga unë dhe doktoreshe Smeralda, që jemi mjeke endokrinologe dhe kardiologe të spitalit të Fierit, është bërë dje, shtetasi Ardit Klima, ka ardhur në poliklinik dhe kërkon disa, si të themi, shërbime që nuk i takojnë dhe nuk na takojnë as ne si staf që t'i bëjmë shërbime në familje. Dhe këto shërbime i kërkon me urdhër dhe ajo që është më kryesorja, mënyra se si hynë në dhomë, se si na trajton, se si trajton të gjithë pacientët që prisnin në radhë, la për të dëshiruar. Ne kërkojmë në radhë të parë dhe këto i kemi caktuar edhe dje në atë deklarat që kemi bërë në polici, një mbrojtje karshi personelit dhe sidomos ne që jemi duke punuar natë e ditë. Unë jam një mjek endokrinologe, kam 20 vjet që punoj në spitalin e Fierit, kam një armatë të tërë diabetikësh dhe po të doni hapni tabulatet në telefon që një personi me koronavirus, unë i përgjigjem 4 herë në ditë në telefon për dozat e insulinës, ka marrë veç se kënaqësi nga këta pacient dhe del një person i tillë të dali dhe të na thojë ne jeni të paaftë dhe të paaft për të shërbyer një person i tillë, kur një gjë e tillë nuk është absolutisht e vërtetë. Dhe ajo që është më kryesorja, duhet që ky pacient është ti drejtohet shëndetit mendor. Kjo gjë është bërë në deklaratë dhe dje, kërkojmë që ta kjo të zbatohet, sepse është e vetmja zgjidhje që mund të realizojmë ne në lidhje me këtë situatë që kemi. Unë jam mjeke endokrinologe, di të diagnostikoj dhe di të konstatoj. Dhe konstatimi im është ky, ky person duhet të shikohet në këtë lloj drejtimi. Dhe nuk ka më pse të jetë në ambientet e spitalit. Dhe nëse i shërbehet, nuk i shërbehet familjarit, i shërbehet pacientit. Dhe ky familjar, duke qenë që ka të tilla problematika, t'ia lëri vendin një familjari tjetër, ose në pamundësi, mjeku i familjes le të veti shërbej aty në shtëpi. Ne nuk e kemi për detyrë shërbimin në familje. Ne jemi shërbim ambulator, atje ku ai kërkon një gjë të tillë. Ju faleminderit. Atëherë duhet të përshëndes për kolegët që janë mbledhur këtu dhe ata që janë për këtë protestë që organizojnë në ndihmë të gjithë personelit shëndetësor, i cili ndodhet në një periudhë të vështirë, pasi ka familjarë të pacientëve të cilët dhunojnë mjekët dhe personelin e mesëm shëndetësor. Çfarë ka ndodhur dje? Dje konkretisht një nga personi i cili ka qenë problem në spitalin e tij, dje ndodhe që polikliniku vetë kap mjekë të ndryshme dhe thotë ti do vishë, lisash baban tim, lëj presion nga më ndryshmet. Ky sensibilizim duhet bëhet sepse i sasët e shtetërore asë njerë nuk ka marrë një masë dhe rani për këtë personel shëndetësor i cili ka gati një vit e gjysmë që po përballon vështirësi të mëdha sidomos në drejtim të koronavirusit. Dhe tani në fund na duhet edhe kjo që të përballemi edhe me probleme të cilat nuk janë për fajin ton, por janë për si pasoj e problemi që kanë vetë familjet ndërmjet tyre. E ndërsa mjekët janë denoncuar nga njerëzit, ju, si doktor, keni denoncuar këta njerëz që ushtrojnë dhunë ndaj personelit mjekësor? Shiko, këtu është e keqja e madhe që nuk është bërë një denoncim i plot nga gjithë instancat e spitalit, me qëllim që dhe policia të marrë masat. Megjithëse policia është e njoftuar, qoftë e ka marrë 2-3 herë personin në fjalë për cilin bëhet fjalë këtu tani, por nuk është arritur asnjë konkluzion se si duhet veprojmë. Nuk është arritur në konkluzionin që ky person duhet izolohet, duhet të mbahet nën kontroll me qëllim që mos ushtrojë presion mbi mjekët, sepse këta mjek punojnë 24 orë non-stop. Duke punuar non-stop 24 orë, duhet dhe presioni dhe do të humbasim dhe aftësitë që kemi për punë pastaj. Doktoreshe Smeralda Hoxha, kardiologe në Spitalin e Fierit, po bëj kaq vite që punoj dhe asnjëherë nuk kam pasur ndonjë problem me asnjë pacient. Dhe jati i personit në fjalë nuk është se është pacienti im dhe unë të kem pasur ndonjë konflikt me të, dje ka ardhur duke më dhënë urdhër që duhet të vish në shtëpi dhe ta vizitosh babain tim.
dhe nëse nuk vjen bëj provë mos vir sepse ndaj te do marr masa të tjera, domethënë, gjithsesi normal ky për mua është i kërcënim. Ne kemi familje, nuk jemi vetëm në punë, duhet të mendojmë për shumë probleme të tjera, duar që të merren masa dhe ky person të izolohet, mos e lejohet në ambientet e spitalit, mos e lejohet në ambientet e poliklinikës. Ka kërcënuar jo vetëm neve, po dhe shumë bluza të bardha në poliklinikë, në spital. E kemi shumë të vështirë të punojmë në këto kushte, ose të merren masa, ose të na thonë që nuk marrim asgjë, neve të bëjmë pasaj zgjidhjen tonë, sepse në këto kushte ne nuk punojmë dot. Është vërtet shumë e vështirë. Dje nuk kanë marrë shërbim në poliklinikë shumë pacientë të tjerë, sepse ai nuk më ka lejuar që të bëj këtë gjë. Kam shkuar në polici, kam bërë denoncimin, normal, më kanë thënë dash deklaratën time, denoncimin për ato çfarë më tha dhe të shohim tani, na thanë që do ta marrin dhe do marrin masa ndaj tij. Nuk e di se si është vepruar. Drejtoria, drejtoresha e spitalit edhe instancat më lartë ta vlerësojnë këtë protestin e po bëjmë si mjek. Kaq kisha. Thank you.